Po, për përgatitjet janë duke shkuar shumë mirë. Jemi këtu që 4-5 ditë edhe shumë mirë janë të shkuar përgatitjet. Shpresoj me vazhdu kështu edhe me vazhdu me këtë formë. Jena të përgatitur shumë mirë fizikisht edhe teknikisht. Shpresoj veç me vazhdu kështu apet. Po, për momentin shumë mirë jemi duke vazhdu edhe si ekip edhe personalisht janë të vazhdu shumë mirë. Shpresoj me vazhdu kështu. Po, mas pari shpresoj me u përgatit mirë, si fizikisht, ashtu edhe teknikisht, taktikisht, që me fillu sa më mirë kampionatin edhe me vazhdu. Po i kemi zhvilluar, kemi qenë përgatitur në Shqipëni, i kemi zhvilluar 2-3 ndeshje kontrolluese, ndeshjet kanë shku mirë. Atë rezultati nuk u kanë primar, por më rëndësi u kanë me u përgatit sa më mirë. Edhe këtu tash i kemi 2-3 ndeshje, shpresoj me vazhdu sa më mirë, edhe me u paraqit sa më mirë. Po natyrisht, na keq shpresën e kemi te titulli edhe mos me kon me besu te titulli, na nuk ishim marrë këtu në përgatitje hiç, kështu që shpresojmë që me u paraqit sa më mirë dhe normal me arrit qëllimin, me bëhu kampion në fund. Faleminderit.